ka qenë një prej njerëzve i cili ka pasur një qëndrim gati agresiv, qoftë ndaj flamurnokës, qoftë nga Gazmend Barit, por dhe Sali Berishën. Por ndërkohë që do të bëjmë lidhjen me Ibsen Elezin, fakt ndjekim pak minuta se çfarë po thot Sali Berisha në një konferencë live që ka për qytetarët pas protestës dhe si e simbolizon ai protestën e ditën e djeshme. Vetë zoti Berisha në asnjë moment nuk e ka quajtur dështim, dhe pse shumë zëra kanë folur për një dështim protestës djeshme. Ndjekim këto momente, dashur miq. Skapi është një organizat kriminale shumë rrezikshme për demokracinë në Shqipëri, shtetin ligjor, kushtetutën, vegele verbër në duart e kreut të krimit organizuar shqiptar Edi Rama. Ndaj dhe është një seksion i partisë së rilindjes, i partisë së krimit. Kështu që përqendrimi ynë mbetet në këto objektiva, ndonse ne kemi bërë qartë më shumë se kushdo tjetër, shpërfaqëson sot skrapi i partisë. Zoti Berisha, Mariglen Kume nga MCNTV. Atëherë, zoti Berisha, ju keni ju thatë që keni nisur mosbindjen civile, çka nënkupton një revoltë e qytetarëve dhe duke mos ju bindur ligjeve të një vendi. Juve vetë si prizë si partizë demokratike, a do ta jepni këtë shembull që të mos bindeni ligjeve apo vendimeve të këtij vendi, pra të dilni me qytetarët në shesh në protesta? Unë mendoj se vetë burgosja ime në shtëpi është dëshmia më flagrante e dhunimit të kushtetutës ligjeve dhe opozitës së këtij vendi. Por mendoj se po qëndroj si çdo protestues i pamposhtur. Si të shihni ju, ata që 4 vite më parë apo 3 vite më parë shpallën non grata Sali Berishën mbi bazën e lobimit korruptiv të Edi Rams dhe George Sorosit, ata që duke shkelur çdo parim të vendit tyre dhe të parim ndërkombëtar erdhen të kërkonin përsekutimin dhe ndjekjen penale të Sali Berishës, Edi Rama që bën të thirrje për përsekutimin e Sali Berishës, pas një procesi 4 vjeçar, morën përgjigjen më ekzemplare. Kjo përgjigje ishte kjo: se Sali Berisha, një politikan, një shtetar, që nga vitet 90 gjersot, kishte nderuar vetën e ti, familjen e ti, ligjit e vendit ti, qytetarët që kishin besuar dhe miqtë e ti në mbar botën. Pas 32 vitesh në detyra në më të lartat, doli se ish presidentit, ish kryeministrit të Shqipërisë, njeri u i vetëm që i kishte paguar pushime apo shërbim shtetësor ishte vajza e tij dhe dhamri i tij. Doli se asnjë nga familjarët e tij
Raj vet. Të dashur miq, ashtu siç e ju vet po e dëgjoni, tashmë Berisha është rikthyer përsëri akuzave, qoftë për lobimin nga George Soros, por dhe qoftë nga Edi Rama, në fakt për sjellje non grata, në fakt nuk kam bajtur një deklaratë fort, ka thënë unë do të jem si të gjithë protestuesit e ditës djeshme, nuk ka pranuar ta quaj dështim protestën e djeshme, ka pasur një vlerësim maksimal për drejtuesit e protestës djeshme që ishin Flamu Noga dhe Gazmend Bardhi, të cilët ishin në krye dhe në drejtimin e protestës ditën e djeshme, dhe tashmë na bashkohet Ipsen Elezi në Skype. Ipsen, përshëndetje. Mirësu gjeta. Ipsen, ditën e djeshme si e pat protestën, çfarë prodhoi, si u duk e gjithë kjo protestë, vetë sot Zoti Berisha e ka quajtur sukses protestën? Shi, zakonisht bëhet një gabim në gjykimin e asaj çfarë ndodh, duke mos u referu sakt objektivave. Në rastin konkret du të them këtë që shpeshherë ne mendojmë gjë tjetër dhe personin fjalë ose subjektin fjalë ka objektiva tjera. Si në rastin konkret, objektivit po të gjykosh në gjykosh normalisht në lidhje me objektivin e një opozite, gjykohet në këtë formë. Aksionet politike të opozitës ndërmerren me qëllim që të rritet mbështetja në opinionin publik. Besoj se bien dakord me këtë. Po. Dhe objektivi që është që pas një proteste, mbështetja në opinionin publik për personin ose për subjektin politik tjetë më e madhe, ose tjetë në rritje. Për ndryshën nuk përbën sens, sepse ti nuk mund tërmarash një veprim ku t'ulen pikë tua. Dhe po ta shofësh këtë veprim nga aspektin në njerëzve të pavarës e njerëzve që e shojnë nga jashtë gjithë këtë thuhet, ka një kontradikcion, një absurditet, se thuhet, ky aksion politik në këtë formë, ku evidentohet një numër i pak njerëzish, dhe akte për shembull që nuk kanë ndodhur më herë, për shembull akte pa kuptim si sulmimi i Partisë Socialiste, qoftë edhe simbolikisht, ose akte që merren nga individ për shkatërrime këtyre reklamave të bizneseve, ku diun çfarë janë të panevojshme dhe ti humbet pikë në opinionin publik. Dhe në këtë këndvështrim, ku është kontradiksioni, se ti thua, pse këta e ndërmarrin, se këta nuk janë budalle, që ndërmarrin një aksion të tillë ku do humbin pikë në opinionin publik. Dhe ku humbasin pikë, këto dhe ku fitojnë pikë, këtu fillon analiza. Me këta aksion politik, ato humbasin pikë tek pjesa gri e elektoratit, pra njerëz të cilët janë të distancuar qoftë nga Partia Socialiste, nga Partia Demokratike, pra nuk e shohin veten te asnjëra parti. Dhe me këtë pjesë, kjo protest ka vënë një barrikadë madhe. Mbas kësaj proteste, kuptohet kjo pjesë e elektoratit gri nuk afrohet më. Nuk afrohet më, thoni elektorati gri te partia e Zotit Berisha? Mbas kësaj jo. Pas këti dhe primi jo, sepse elektorati gri pikrish për këta arsye ka majtë, për këta arsye për aksione pozitive, për aksione politike pa kuptim. Pos faktin që këtë dojen deputetet e razës, pra lista e këtyre, prej 30 ose 20 deputetesh të jetë sigur lista e ngrirë me këto personazhe që do rifutën në parlament. Pra në një aspekt nga këndvështrimi jo duket budallik, sepse na hudon objektivi themelor i tyre, objektivi i tyre është i sakt. Ato duan të kristalizojnë mbështetjen tek ajo pjesë e mirë e elektoratit gjatë që këto i shesë si opozitarë të duhur për të kundërvënë Ramës. I pse ju gjatë gjithë koherencës tuaj politike keni pasur qëndrime të ashpra, qoftë nga Flamur Nogës, qoftë nga Gazmend Bardhit.